Të nderuar qytetar të qarkut të Korçës, kaluam një vit me suksese dhe arritje, me probleme, por që më së fundi arritëm me sukses të përballojmë. Qarku i Korçës sot jeton më mirë, ka një hap më përpara. Viti 2018 do të jetë një vit me detyra të ngarkuara. Uroj dhe shpresoj të hapen negociatat, të cilat do hapin rrugën për integrimin në bashkimin evropian. Ju uroj gjithë të mirat dhe lumturinë familjes tuaja.